Të ndruar shkues, përshëndetje. Viti që tashmë po e lëm pas filloi me shpresën për një rikuperim të ekonomisë dhe shëndetit global nga pasojat e pandemisë COVID-it dhe përfundimin e mundshëm të luftës së Rusisë në Ukrainë, e që ka thelluar dukshëm krizën ushqimore, por edhe të energjisë në shumë vende të botës, veçanërisht në Europë. Megjithatë, lufta Rusi-Ukrainë po vazhdon, ndërsa janari dhe shkurti ishin muajt e fatkeqësive natyrore, siç ishte acari pa precedent në Afganistan që mori jetën e qindra njerëzve, si dhe tërmeti shkatrues që vrau gati 60.000 persona në Turqi dhe në Veri Siris. Në muajt vazhdim ajo që droqi vëmendjen ishin sulmet armatosura në Serbi që lan 18 të vdekur, inaugurimi i mbretit anglez Charles III, fitoria e Erdoganit në zgjedhjet e përgjithshme në Turqi dhe aksidenti fatal që i mori jetën liderit të mercenarëve rus Prigozhin. Shtator ishte muaj më i rënd për Kosovën, kur një grup terroristësh të udhëhequr nga koka e politikës serbe në Kosovë, sulmuan policinë e Kosovës në Banjsk të Zveçanit, duke vrarë rreshterin Afrim Bunjaku. Si kundër përgjigje, policia e Kosovës vrau 3 terroristë serb, dhe pjesa tjetër u arratisën që më pas edhe të ndiqen nga Interpoli. Ndërkaq, më 7 tetor, do ndizej shkëndija një gjenocidi që ende nuk i shihet fundi. Pasi Hamasi në një operacion e theu blokadën më të sofistikuar në botë dhe vrau rreth 1200 izraelit, Izraeli ndërmori sulme brutale ndaj rripit Gazës, duke kryer gjenocid mbi popullatën civile që vrau mbi 20.000 palestinez, shumica të cilëve janë fëmijë dhe gra. Ky agresion i paprecedent i Izraelit vazhdon edhe sot, ndërsa shifra civilëve palestinez të vrarë po rritet vazhdimisht. Më 1 janar, Kroacia miratoi euron dhe ju bashkua zonës Schengen, duke u bërë shteti 20 antar i eurozonës dhe antar 27 i zonës Schengen. Ky është zgjerimi i parë i eurozonës që nga hyra Lituanisë në 2015-ën dhe zgjerimi i parë i zonës Schengen që nga hyrja Liechtensteinit në vitin 2011. Pas zgjedhjeve të përgjithshme brazilianë të vitit 2022 në tetor të atij viti dhe inaugurimit të Lula da Silva si presidenti i Brazilit, më 1 janar, mbështesit e ish-presidentit brazilian Jair Bolsonaro sulmuan Kongresin Kombëtar Brazilian, Gjykatën Federale të Lartë dhe Palatin Presidencial të Planaltos. Nga 10 deri më 17 janar, një ftohje vdekje prulës në Afganistan mori jetën e 166 njerëzve dhe afro 80.000 bagëtive. Për gati 2 javë zgjati kjo gjendje, shumë provinca në Afganistan kanë qenë dushmitar të motit jashtëzakonisht të ftohtë, me rajonin qendror të Gor që regjistroi temperaturën më të ulët -33 gradë Celsius. Më 6 shkurt, një tërmet me fuqi prej 7.8 balë të Richterit, gotiti Turqinë jugore dhe qendrore si dhe Sirinë veriore dhe perëndimore, ku humbën jetën 59.000 persona dhe u lënduan 121.000 të tjerë. Epiqendra ishte 37 km në perëndim, veri perëndim të Gaziantepit, ka pasur dëme të shumta në një sipërfaqe prej rreth 350.000 km katror, sipërfaqe kjo sa Gjermania. Rreth 14 milion njerëz ose 16% e popullsisë së Turqisë u prekën. Ekspertët e zhvillimit nga Kombet e Bashkuara vlerësuan se rreth 1.5 milion njerëz mbetën të pasre. Më 16 shkurt, liqëvënësit në Dumën ruse votuan të rregjen e Rusisë nga konventat e 21 e Këshillit e Evropës, ndërsa më 21 shkurt, prezidenti rus Vladimir Putin njoftoi se Rusia po pezullon pjesëmarrjen e saj në traktatin për reduktimin e armëve bërthamore me SHVA-n, i njohur ndryshe si New Start. Më 28 shkurt, në një aksident hekulutor në Selanik të Greqisë, humbën jetën 57 persona dhe u plagosën 10 të tjerë. Tragjedia çoi në protesta dhe greva mbarkombëtare kundër gjendjes së kurudhave greke dhe keq menaxhimit të tyre. Më 10 mars, u mbajtën zgjedhjet presidenciale në Kinë me Kongresin Popullor Kombëtar që rizgjodhi një zëri presidentin aktual Xi Jinping si president të Republikës Popullore të Kinës për një mandat të tretë të paprecedent. Irani dhe Arabia Saudite lanë dakord të rifilojnë marrëdhënie diplomatike, të cilat u ndërprerën në vitin 2016 në bisedimet e ndërmjetësuara nga Kina më 10 mars. Në po të njëjtën ditë, banka 16 më e madhe në SHBA, Silicon Valley Bank, bankrotoi, duke krijuar atëherë dështimin më të madh të bankës që nga kriza financiare e vitit 2008 dhe po ashtu duke prekur kompaninë në mbar botën. Më 29 mars, Brazili dhe Kina nënshkruan një marrëveshje për të tregtuar në monedhat e tyre, duke ndërprerë përdorimin e dollarit amerikan si ndërmjetës.
Më 4 prill, Finlanda u ban antari 31 të aliancës së sigurisë NATO-s, duke dyfishuar gjatësinë e kufive të shteteve antare me Rusinë. Ministri i jashtëm finlandez ja dorëzoi dokumentin antarësimi sekretarit amerikan të shtetit, i cili e shpalli Finlandën antare. Pranimi i Finlandës është një pengesë për presidentin rus Vladimir Putin. Më 5 prill, forcat izraelite bastisën kompleksin e xhamis Al-Aqsa në Kusin Lindor të pushtuar për natën e dytë me radhë dhe sulmuan besimtarët palestinez. Sipas shoqatës palestineze të gjysmëhënës së kuqe, 6 palestinez u lënduan, 2 prej të cilve u transferuan në spital. Më 15 prill, mbyllet termocentrali fundit bërthamor në Gjermani, duke i dhënë fund fuqisë nukleare 50 vjeçare në këtë shtet. Të paktën 90 njerëz janë vrarë dhe 322 të tjerë u plagosën në një përplasje turme gjatë një ngjarje bamirësie të Ramazanit më 19 prill në Sana të Jemenit. Më 25 prill, një vetvrasje masive një kulti të krishterë u zbulua në pyllin Shakahola në Kenya. 429 djegës të këtij sekti u gjetën në varet të cekta në të gjithë pyllin me mbi 613 persona të zhdukur. Tet nxënës dhe një roje siguriu u vran nga të shtënat me armë zjarri në shkollën fillore Vladislav Ribnikar në vratçartë të Beogradit më 3 maj. Masakrën e kreu një nxënës 14 vjeçar. Pas një hetimi, policia bëri ditur se i dyshuari kishte një muaj që planifikonte sulmin dhe se ai vetë kishte raportuar se kishte kryer krimin. Ndërkaq po mbushur 48 orë nga masakra në shkollën fillore në Beograd, një tjetër akt terrorist ndodhi mëngjesin e 4 majit. 8 të vrarë dhe 13 plagosur ka qenë bilanci i frikshëm i aktit terrorist nga një 21 vjeçar i biri një oficeri të ushtrisë serbe. Më 4 maj, të paktën 411 persona humbën jetën nga përmbytjet intensive dhe rrëshqitjet e dheut që goditën provincën Kivu të Republikës Demokratike të Kongos. Disa shtëpi, shkolla dhe spitale u fshin plotësisht. Më 6 maj u zhvillua ceremonia e kurorëzimit të Charlesit të III dhe gruas së tij Camilla, si mbret dhe mbretëreshë e Mbretërisë Bashkuar dhe mbretërive të tjera të Commonwealthit. Ceremonia u zhvillua në Westminster Abbey. Charles u ngjit në fron më 8 shtator 2022, pas vdekjes së nënës së tij, Elizabeta e II. Më 28 maj u mbajt raundi i dytë i zgjedhjeve presidenciale në Turqi. Recep Tayyip Erdogan mposhti kundër kandidatin e tij Kemal Kılıçdaroğlu me 52.18% të votave për të fituar një mandat të tretë si president. Të paktën 296 persona humbën jetën dhe më shumë se 1200 të tjerë u plagosën në një përplasje që përfshin 2 trena pasagjerësh dhe një tren madhrash në qytetin indian të Balasore, në një nga përplasjet hekurutore më të rënda në historinë e fundit. Më 13 qershor, të paktën 106 persona humbën jetën kur një fark dasme përmbyset në lumin Niger në shtetin Kwara të Nigerit. Ani janë mbantë rreth 250 pasagjerë që boltonin për në Patigi në shtetin veri qendror Kwara pasi morën pjesë në një dasmë në Kboti. Rreth 144 persona u shpëtuan, tha policia. Më 23 qershor, grupi Wagneru dhe hequr nga Yevgeni Prigozhin, filloi një konflikt armatosur me ushtrinë ruse, duke pushtuar qytetin e Rostov-on-Don dhe pjesë të rajonit të Voroneshit, përpara se të tërhiqeshin të nesërmen, pas një marrëveshje e paqe të ndërmjetësuar nga presidenti i Bielorus, Aleksandr Lukashenko. Në inkursionin më të madh të Izraelit në bregun perëndimor të pushtuar, që nga Intifada e dytë, ushtria izraelite më trekorrik vendosi forca toksore dhe dronë të armatosur në kampin Jenin, duke vrarë 13 dhe duke plagosur më shumë se 100 palestinez. Një sulm i pretenduar nga Hamasi si hakmarrje për inkursionin ndodhi në Tel Aviv të nesërmen, duke plagosur 9 persona. Më 23 korri, Greqia u pushtua nga zjarret e shumta. 10 mijë turist ikën nga Rodosi me zjarreve dhe një vale të madhe të nxehtit, në ato që zyrtarët thanë se ishte evakuimi më i madh në historinë e vendit. Më 26 korri, presidenti Mohamed Bazoum i Nigerit u rrëzua nga pushteti përmes një grusht shteti, pasi antarët e gardës së tij presidenciale dhe forcat armatosura morën kontrollin e vendit dhe vendosën generalin Abdurrahman Tchiani si udhëheqës të një junte ushtarake. Thank you.
Më 8 gusht, 17 hektar toku dogje ndërse të paktën 100 njerëz humbën jetën, me 4 të tjerë të zhdukur, kur një seri zjarre shpërthye në ishullin Maui në Hawaii. Vlerësimet sipas guvernatorit Green treguan se dëmi i shkaktuar kap të shifrën 5.6 miliard dollar, ndërsa 2700 objekte u shkrëmbuan. Më 23 gusht, në një aksident aeror humbi jetën lideri mercenarëve rus, grupit Wagner, Yevgeny Prigozhin. Avioni në pronësi të tij thuhet u godit dhe u rrëzuan në territorin rus, pas dite ndërkohë që në bordin aeroplanit bashkë me Prigozhinin ishin edhe 9 persona. 10 persona janë vrarë, me cilve ishte edhe lideri Wagnerit, Yevgeny Prigozhin, ndërkohë grupi Wagner tha se aeroplani është rrëzuar nga anti-aerorët rus, e se Prigozhin është vrarë nga tradhtarët. Të paktën 632 persona humbën jetën dhe 392 të tjerë u plagosën në tërmetin e fuqishëm që goditi Marokun më 9 shtator. Maroku përjetoi tërmetin më të mërshëm në 100 vitet e fundit, dridhjet e fuqishme për shtatë ballë të Richterit. Situata më e rënd ishte në rajonin e Marrakeshit, ku shumë ndërtesa u shembën dhe shumë banor mbetën në rënoja. Mediat lokale raportuan se ndërtesa të shumta u dëmtuan, përfshirë muret e kuqe që rrethojnë pjesën e vjetër të qytetit, të cilat janë në mbrojtjen e UNESCO-s. Më 10 shtator, Libia u godit nga stuhia Daniel, një ciklon mesdhetarin gjashëm me tropikët që mori jetën e 5.000 njerëzve, ndërsa mbi 10.000 të tjerë raportuan të zhdukur. Në qytetin Derna në Libi, dy diga u shembën duke rezultuar në shkatrimin e një të katërtës e qytetit. Më 24 shtator, në orët e para të mëngjesit, Kosova u trëndit nga një sulmi një grupi terrorist në fshatin Banjsk të Zveçanit, ku si pasoj, mbeti i vrarë rreshteri policisë Kosovës, Afrim Bunjaku, kurse zyrtari policor Alban Rashidi u plagos dhe një tjetër u lëndua. Gjatë ditës, policia Kosovës arriti të lokalizon të vendosjen e bandave kriminale cilat kishin hyrë në Kosovë me armatim të rënd. Një pjesë e tyre ishin vendosur në manastir në Banjsk të Zveçanit dhe për rrethi, teksa nga aty po vazhdonin të gjuhonin në drejtim të forcave policore. Policia e Kosovës arriti që të vrasë 3 terrorist, ndërsa pjesa tjetër e grupit arritën që ta ratisen. Sulmi terrorist ishte organizuar dhe drejtuar nga Milan Radojčić, nën kryetari partisë Lista Serbe. Brigadat Izzeddin Kasam, krahu i armatosur i Hamasit, mëngjesin e 7 tetorit, njoftoi nisjen e një sulmi gjithëpërfshirës të emëruar Tufani Aksas kundër Izraelit. Nga Gaza në drejtim të Izraelit u lëshuan mira raketa, ndërsa edhe grupet armatosura hynë në vend banimet në rajon. Ky operacion rezultoi me 1200 izraelitë të vrarë, pjesa e konsiderueshme e cilëve ushtar, por edhe civil, ndërsa kapën rrob mbi 250 izraelitë dhe u kthyen në Gaza. Pas operacionit Tufani Aksas, edhe ushtria izraelite njoftoi se ka filluar sulm me 10 avion luftarak ndaj rripit të Gazës. Ushtria izraelite kreu masakra të tmerrshme në enklavën e bllokuar, duke vrarë 10 mijëra civil, shumica e të cilëve fëmijë dhe gra. Përveç sulmeve ajrore, ushtria izraelite në fillim të nëntorit filloi edhe ofensivën toksore, duke rrafshuar gjithçka në Gaza dhe duke lënë gjurmë serioze për krime lufte, që ndoshta nesër do t'i kushtojnë shumë udhëheqësve të shtetit sionist. Për shkak të presionit ndërkombëtar, Izraeli dhe Hamasi me ndërmjetësim të Katarit arritën një marrëveshje për pauzë humanitare, e cila zgjati 6 ditë dhe u shkëmbyen të burgosurit mes të dy palëve. Izraeli rifiloi ofensivën ushtarake në Gaza duke vazhduar vrasjet masive të popullatës civile. Deri sot, mbi 19.000 civil palestinez janë vrarë brutalisht nga ushtria izraelite, ndërsa jo zyrtarisht flitet për mijëra ushtar izraelit të vrarë. Krimet e Izraelit në Gaza e kanë përçarë komunitetin ndërkombëtar si asnjëherë më parë, ndërsa Izraeli ka humbur mbështetjen ndërkombëtare dhe mundësitë për të gjykuar për krime kundër njerëzimit janë të mëdha. Më 14 nëntor, presidenti kinez Xi Jinping vizitoi Shtetet e Bashkuara për herë të parë që nga viti 2017 për të mbajtur një samit kyç me presidentin amerikan Joe Biden. Si Kina, ashtu edhe Shqipëria u dakorduan të rihapin komunikimet e tyre të vezulluara ushtarake dhe të bashkëpunojnë kundër krizës klimatike në rritje. Më 19 nëntor, Javier Milei fiton në raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale në Argentinë për të marrë detyrën më 10 vjetor. I veçuajtur edhe mbreti i xhungles, Milei, një populist i të djathtës ekstreme, u kthye nga një figurë televizive në personazhin politik me mbështetjen më të madhe, për shkak të qëndrimit të zjarrt kundër kastës politike, të cilën e fajsonte për rrënimin ekonomik të Argentinës. Pasi mori detyrën e presidentit të Argentinës, Milei deklaroi mbështetjen e tij për Izraelin dhe premtoi se do ta zhvendosë ambasadën nga Tel Avivi në Jerusalem. Më 23 nëntor, lideri partisë së Lirisë, anti-islame dhe e ekstremit të djathtë, Geert Wilders,
shpalli fitore në zgjedhjet parlamentare në Holandë. Në një deklarat për transmituesin publik NOS, lideri racist duku përpjekur të zbus retorikën e ti, tha se dëshiron të bëhet kryeministi i të gjithve, pavarësisht përkatësive etnike dhe fetare, dhe se shpreson që të arrijë marrëveshje në bisedimet për koalicion me partitë tjera. Më 3 vjetor, një fat e re konflikti shpërtheu në Amerikën Latine. Mosmarrveshja e gjatë territoriale mbi rajonin Esequibo mes Venezuelës dhe Guajanës u përshkallëzua në një krizë. Rajoni kontrollohet nga Guajana, por pretendon nga Venezuela. Mosmarrveshja daton shumë vite më parë dhe kufiri aktual u vendos nga vendimi i arbitrazhit të Parisit në vitin 1899. Venezuela rinovoi pretendimin e saj në vitin 1962 dhe çështja i referuat gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë në vitin 2018. Më 12 vjetar, në Dubai u mbaj samiti global për klimën, i cili mlodhi qindra përfaqësues të shteteve të ndryshme të botës. Samiti miratoi një marrëveshje për klimën e cila për herë të parë dhe i nxit shtetet që të bëjnë transicion prej lëndëve djegëse të papërpunuara në mënyrë që të shmanget më e keqja ndryshimeve klimatike. Synimi i kësaj marrëveshjeje është që deri më 2050 të mos ketë nxjerrje të dioksidit karbonit në natyrë prej lëndëve djegëse. E pra të ndruar shikues, ishte ky viti 2023. Tani po kalojmë vitin 2024 me shpresën se bota do të ketë më shumë paqe. Faleminderit dhe mirupafshim.